E për normal e unë, rrune fundit i mëni krejt pas. Niki, Zotra. Niki, Huna! Aleta, vielen, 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 vielen Dank, ehrlich. Großen Respekt an dich. Nita, Wilda, Undercover, Benny, Sura, schon, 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 fein, der Tom, Respekt. Levendizit. Shkuni krejt. Aleta dhe një zemër. Nita, Vilda, Huna shëmë një zemër, huna një zemër, ketë pas, edhe mi e Leshi vofë. vasë. Vila le. Huna i shola të gëzut zemër, oj, huna. Shola, është do dëshirë që e ki të plëcuat. Aj, të ka sos, tash me lojë ka e mujnë. Të ka sos. Po e Kërmëre mund këta, të. na nuk e kemi një, po e kemi 1.100 veta. Po, për të i kini 1.100, unë e kam Po, njërë ma, sa një amu, 1.100. on sos tash, e ki fitu 2-3 unë dhe na pi fitojmë 10. Kush Na usus? e fitue. Kush usus? Jehona, a që që Ju patem? je huna po huna. Që së Hona. ditë të pëj vëshre. Në Huna, veç huna. stri e ftyë se dhe që një dojmë. E ke po aty kur bën dimin që ta bën edhe qëtë ovëll edhe që të të bëjla Huna nuk është me sociali, Huna është milioner. Një është kira challenge. Po shalojnë, ku të hozë zemrë i e vëllë. Ka të lullë njësë. Njës, katër lule. Katër lule. Vi si se lartë, ja. Kanë me gjuqë të shumë. E hu gjujmë aty preke buksin, preke buksin, huna, se herë pesën buks, huna, preke aty edhe gjujtë modin që ke pot me gjujtë. Ora pesës bë se ndirt. Ora pesës bë se ndirt. Por mirë këllu kjo. Njës, petë bashkë. Huna pra këtu është, huna. Huna është, huna. A je bërë normal o jonë. Kështë ta i janë gjithë? A e bu, herë tresh bur. Po ndash herë tresh. Ndash, ti po mënuesh me bakst. Me gjithë shka po mënuesh, ma vinë nga të njëre. Po e më po ma ndërprejnë burë këta tut me lule në onë të onë. Ti son te, onë dhe kur të lepë, ki me po, valla ka gjuhu huna, ka më të paraftiru, huna. Andaj ka va shumë shumë falim ndihet, okej. Huna, Kime, kime, huna ndi. në tonë. Pa ndihet shumë respekt. Ade huna, hunës, ja ho zemë se dit është kush është. Ja ho zemë se shumë më përkro që kjo vazë. Pasha zoti shumë më përkro. Shola zoti, ja së mërën e të mirë, se shumë më respektojnë që kjo vojës. Në shumë, se edhim kjo, adhim se është një sani mirë, që kur ma fitu lojë një me gëzuna lojnë, që ata tani kjo vijen të one. Ja o zemën, je una ti që kjo mojnë men, që kjo i, edhe që që apë të mirë unë. Të puti një una. Kjo e njës, kjo është gjelëz i suksesët, mija. Da, i malovi, kjo. Kjo është gjelëz i suksesët, mija. Kjo ka qenë me orë të une, që të pozitë ka qenë të tash. Po smërët, smërët, një kemë. Falim dhejet, ta dua betonve. Edhe që do është me thonë huna. Ati jo 1200 vjeca janë. Ti një
Post auch Geld da. Moin, Mel. Mein Problem ist, dass ich auch auf die Sekunde ich mich nicht mehr. Jetzt, na, ich bin auch so interessant, Leute. Sondern ich bin nicht in Theater in der Pershofe. Po lui une e kam kundështor. Këto e kam anti. Këto e kam small boy. Këto e shë me sy të vogël. Thuni që a dëni. Për sotë... Bërëm për të fjallë. Shumë faleminderit. Falë bërëm. Malëcore vim po shgo një natën e mirë njës pa bosën së karrijet. Për që ka ma përdojë të i pra ata një emlinë në... Në faqët të në. Gën, a pranën që ta këllë lirëzime sante? Ja, për sante jo, se unë i fitova 3-4 lojt, i fitova 3-4 lojt, shtu që e një barazën. Një loj ke fitu? Një loj e ko fitu, një bona 5 vinca. Dë loj ke fitu, ti nuk i ke bo 5 vinca me mu? Po, 2-3 loj e fitova? Dë loj ke fitu? A pa bëjmë finale? A? A pa bëjmë finale? Po më e bojna. Okay. Hadë njës. Njës, ju lunë në këtë bashkë. I sholla është hunat. Por ka të pesë të urbe si... Une 3 i kom fituë. Ti ki fitu 3, a 4 më dhe ta? 3 a 4, a 4 që përshirë të te. 4, ti ki fitu 2. Okay. A përbëjmë finale ata, a që shpebëjmë? Edhe, a përdo me ta bot 8 me 2? Se 4 i kom bot dhe 4. Pa 8 me 2 në punë, se i kom bot 3 pikë. Që e ke po? 3 pikë i kom po, 8 me 2 nuk po bënë. Si ke po 3 vinca, 2 vinca i ke po veç. 3, kajto ka e shkujnë ju gënë ti 3 e ki. Aha, anë, anë, a përdo me tali të zivan? Jehuna! Musta një zoni mi thona i sen. Qa, ju pashaloj. Ti po menon që je unë, që njës, që njës, që po menon, je unë a kështë u hargjit Moskopore. Po, zëvëti. A nuk e din që para 2 ditëve ju ka gjuka 5-23 ka ju ka gjuka. Jo, po, për ashtë të kanë me tunë, se je unë a, unë se mështi me orët me pulqonëtet, për me ta bokshtër. Këtë bakë një këtë rëshë, je unë, faqë për e palja jatë që tashë, se për me në tarë. Hadë njës, ka të lule. Oh, asli ule s'kam. Bravo, una, e këtë përka. Qështë të njës, hadë e tri rumës, musë më rëni këtë se i këtë trajës kërjena, e. E. A me t'skute e lija, më të kaj këftë të fjë. Edhe një lule. Mista si ka. Lule. O njëk, o njëk. Qashtë. Bravo, kajtë. Vash? Si lokum. Një është këtë bashkë që kanë me gju. Nyki! Këtë bashkë një kështë që këtë nuk e shë. Hadë një është këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë. Këtë bashkë. 600 pikë i ko një është. Këtë bashkë një mëjtë një kështë nykët. Ruj se o afru një është, o afru. O afru. Ajë së ta shë po një është. Hadë këtë bashkë. O, nuk, godit edhe ja, nuk. Godit e se kanë mi gjuni i kështrash.